Teke tyne, na ma shumë e kerre, i marrim i qesim mbeturina, ku dalim me veturë, deri qytet, merr i thes që të dikon se s'kem, se shumë kequ, se qetën da cakta, na kur pi qesin shportat e mbeturinave jashtë, Po pi shpërndajnë ata pi derdhin, kështu që edhe me qenë da cak kem, se e kanë gjetë që ka si ma sej, ma mirë, që ka një qarkullim, e kështu që po vinë edhe ata qenë këtu, keq i kem punë edhe me qenë. Gjithmonë do të mi përcjell fëmin, edhe për shkollë, edhe fëmin e vegjël e kam fjalën, se për qenve, po edhe gatë kur po shkojnë punë mëngjes, bon 2, 3 shkojnë, se s'guxojnë vetë për qenve, kështu me dalë. Që ta zaj, po në kamera, ata e kanë qatë, se gjithmonë të ka shumë. Po, jo, se ki problem se edhe neve na kanë ndjek dje qatë. Po, na mujmë qanë na më shku, nëse u shku djali gashëm. Po, Diona, Diona, nëse mundesh me pyet qytetarin. Keni hiq vend ku me gjujt bërllogun. Jena do me qitë jashtë. Po, art. Nëse mundesh me pyet qytetarin, kjo pjesa e hudhjes të mbeturinave, prona e kujt është? Është pronë private? Kjo pjesa ku po hudhën mbeturinat, po më pyet Arta, është pronë private? Pronë private. Po. Pronë private. Pronë private. Këtë në pronë private për këtu dhe në fund atje. Po, a është e zotriut? Të gjitha janë prona private, o Jart. A janë tuat, po pyet Arta? Janë mijat, ja, ja, po, tash... Mu kon tuat, thuj e kisha mbajt postër, si jo kisha thirë. Jo, bëj, ku mbajt dhe në emën të lagjës krejt, kur i qisin të mbeturinat, të burra, me si qisin të mbeturinat se fëminja sen, veç të shojmë rrugë, se na më një e iku, si be kryjmë punën, po ikin edhe. Po ikin edhe si largojnë. Këto mbeturinat po i hudhin ndërtimet që janë bërë nga komuna, apo edhe qytetarët? Që qësën shportat, i hapëm dyert, i lamë kështu në mes dyerve, si mos mi derë qatë, mi po ta s'po vina, se i lamë ka 2 javë ditë të ije, se s'pe di. Mbeturinat që po hedhen aty, a janë tu hedh prej komunës, punëtorëve të komunës, apo privatit? Ja, private, për shtëpia private, kush po rregullon diçka, tash e gjen që i gjun. Edhe në lagjes tjetër, edhe ma poshtë atje, kushdo që po punon, që të mi hudhën mbeturina, se jo, komuna si, jo, jo, jo. Do me thonë janë qytetarë, kojshi, po e them kështu, të cilët të ndërtojnë edhe vinë edhe e gjujnë bërllogun, nuk marrin përsipër me i largu. Po, Se kështu, për shembull, kjo bregu kështu kuma, kjo kesh mbeturina që ka dalë edhe bori për mite, se ka qenë rrashtë, pi këtu, deri poshtë edhe ka qenë rrashtë. Po, gjujnë mbeturina që ka dalë bori, këtu ketë për funi, ki kubza, zollë, mbeturina, sa ka me të A ki provu me e thirë policin, ndoshta me ju tregu se çka po bojnë. Policia ka ardhë të inspekcionit, ta s'mujmë me kurgjë me bo. Po. E, në komunë kemi qenë, do të rregullohet, do të rregullohet, e së në anë që rregullohet kur. E sa i përket mbeturinave, po më intereson, do me thonë, jo nuk keni vend adekuat ku me i gjujt mbeturinat, detyroheni mi marrë me veti prej këtuhit me shku poshtë me i gjujt. Po, po.